Alqi Blako, ish deputet i Rilindjes, bashkëpunëtor i ngushtë i Edi Ramës, tani dëshmitar që nuk e lënë të pendohet, sepse i kanë bërë një ofertë e cila nuk mund të refuzohet. Nëse do të gjindej fajtor nga gjykata, i do të duhej që minimalisht të dënohej me 20 vite burgim. Këto janë vepra kryer në punë sipër për të fshehur veprat e Rilindjes, tre incineratorë që as ekzistojnë, as djegin dhe as nuk punojnë. Tymi i ka dalë tashmë dhe skemës Edi Ramës që sipas informacioneve tona më të fundit, po përgatit arrestime të reja me qëllim që të krijohet ideja e ndëshkimeve, kryesisht për inceneratorin e Fierit. Një karrem për publikun duke kapur peshë të vegjël për të lënë pa ndëshkuar peshkaqenet e vërtet të kësaj mega vjedhje të taksave qytetarëve shqiptar. Një drejtësi me regji është drejtësi e mohuar. Ju faleminderit. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.